Sigur se lajmërova dhe më herët, nderuar të shikues, në studion tonë të lajmeve ka mbritur dhe i ftuar i radhës, është një politikan i njohur, ish ministër i dikasterit të rëndësishëm i shëndetësisë, aktualisht mban një post po aq të rëndësishëm në një marrëdhënie po aq të rëndësishme me qytetarin, është kryetari i Bashkisë Tiranës, zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, më mbrëma. Më mbrëma, Sergje. Më mbrëma dhe ju, e jemi në këto ditë të para të gushtit, ku ndonëse vëmendja më e madhe, themi atyre që janë jashtë politikës, është tek kalimi sa më mirë i këtyre ditëve të nxehta. Politika është tërësisht e fokusuar tek çështja e imunitetit, palët dhe deklaratat politike në çdo edicion informativ po hapen vetëm me deklaratat që lidhen me imunitetin, qoftë nga deklaratat e mazhorancës dhe ato të opozitës, e njëta gjë ka ndodhur edhe sot. Duket sikur gjatë gjithë këtyre ditëve të fundit nuk ka ndryshuar asgjë sa i takon apeleve që shkojnë për zotin Rama, por dhe qëndrimit të zotit Rama. Tani pyetja është drejt për drejt. Ju mendoni se Partia Socialiste nuk do t'i votojë ndryshimet për imunitetin, pra do t'i jap votën e saj pro, do t'jetë ky qëndrim që kemi ndjekur gjatë këtyre ditëve? Sigurisht në si temë të bisedës tonë, duke pasur këtë diskutim dhe duke pasur disa deklarime publike të Partisë Socialiste, në mënyrë aprioristike do të thoshim po, ky është qëndrimi i Partisë Socialiste. Po, ne jemi këtu për të analizuar, për të hamëndësuar, pse jo, sepse në këtë rast hamëndësimi ynë ka gjithmonë një kahje pozitive, pra nuk jemi këtu që të bëjmë kritizerin e ftohtë apo edhe atë që mund të konsiderohet kritizerin mali, por jemi këtu që të vështrojmë pozitivisht. Kjo është mbi të gjitha. Arsyeja shumë e thjeshtë, çështja e imunitetit në këtë moment ka marrë valenca dhe plus valenca që ajo relativisht nuk i ka pasur të tilla kaq të theksuara më parë, sepse çështja është marrë rimarrë në vite, por në moment, në kontekstin në cilin është vendosur kjo çështje imunitetit, sot ajo ka një kuptim tjetër, kuptim më të veçantë se më parë, duke qenë një nga kushtet politike së bashku me reformën parlamentare dhe me reformën zgjedhore tashmë, e cila ka marrë një përgjigje, sigurisht që kjo çështje kërkon pra një trajtim tjetër. Dhe me gjithë se kemi një deklarat thuajse të prerë të Partisë Socialiste, së bashku me motivimet që ajo ka menduar për këtë çështje, që janë motivime politike, të karakterit juridik, të karakterit institucional, druajtjet që ajo ka lidhur me këtë çështje, dhe duke qenë këtu për, me një sens, po themi pozitiv të ti duke i mirë kuptuar, për para kemi një objektiv madhor, që kjo problem i imunitetit, thënë më thjesht, për dhe për qytetarët që na ndjekin, e lidh shumë fatin e Shqipërisë të ardhmen sa europiane me statusin, me një ecuri pozitive apo negative. Pra, ky imunitet i cili është thënë e stërthënë, sot ka marrë një pozicion të tillë i cili është bërë një pozicion në kuptimin më të mirë të fjalës problematik, duke dhënë përgjigje ti, kemi inkurajuar procesin. Nuk mund të themi që procesi zgjidhet përfundimisht. Pra, dy çështje të mëdha dhe korrupsioni nuk është që zgjidhet në mënyrë përfundimtare, por është një demonstrim deklamativ i qartë i një vullneti politik të fortë, pra klasa politike vjen në dispozicion të zgjidhjes dhe ecën në tutje për perfeksionimin e mekanizmeve institucional, mirë në anë. Por në anën tjetër është Europa. Europa do të thotë një integrim i një vendi i cili ka nevojë të ecë përpara, po cili ka nevojë për mbështetje të miqëve të mëdhej. Sot ju shikoni që ka nevojë për mbështetjen e Evropës së Bashkuar, Spanja, Italia, Greqia, të tërë vendet këmbej dhe ndërshkëmbej në çështjet e tyre të mëdha financiare, po Shqipëria në këtë fond është mund të rezistonte e vetë me një krize botërore e cila sa vjen e thellohet dhe me të panjohura të mëdha, në mënyrë të veçantë krizën ekonomike, sepse politika në fundit derivon nga ekonomia e një vendi. Ndaj, parë në këtë kontekst, unë dua të jem akoma, jam nga ta të pakët njerëz në politik, që shpresojnë shumë të një reflektim, jo reflektim, po një ri konceptim të pozicionit të Partisë Socialiste lidhur me votimin, sepse një konceptim të qartë Partisë Socialiste për imunitetin e ka pasur, se ajo ka paraqitur draftin e saj. Pra nuk është që Partia Socialiste lëviz në boshllëk, ajo ka dhe alternativën e saj, dhe sigurisht vullneti mirë, orët mund të jenë orë mbretëresh, mund të quhen, ku ato mund të zgjidhin plot gjëra, dhe unë do doja ta shikoja si një çështje ku akoma të kishte minuta dhe orë. Këtë doja t'ju pyesja, zoti Vasili, apo shfrytëzohen se duan këto orë, se duket sikur po kalojnë orë në eter, pra vetëm deklarata politike dhe kaq. Pse palët mos ulen që dialogojnë dhe të gjejnë atë pikërisht gjuhë dialogu politik që e kërkojnë kaq shumë ndërkombëtarët? Unë mendoj që gjithsesi në të gjitha rastet kur ne kemi të shprehur qartë një
vëmendje të lartë politike, pse jo intencion politik, deklarata të njëpasnjëshme, apo dhe shkëmbime të deklaratave, qoftë edhe po doni shkëmbime tashmë për deklaratave palëve, tregojnë që palët jetojnë me këtë tension. Komunikojnë një lloj komunikimi. Ka një komunikim edhe ndërmjet tensionit, unë dua të shikoj komunikimin. Në rast se do të kishte një komunikim me njërin anë dhe vesh të shurrë nga ana tjetër, sigurisht këtu do të isha pse jo i dëshpëruar, do thosha këtu ka një vesh që nuk dëgjon. Por ndër shkëmbimi i pse jo argumenteve, sepse me shumë të drejtë majoranca ka dhënë argumente të qëndrueshëm që lidhin këtë problem me integrimin, por njëkohësisht opozita është përpjekur që të shpjegoj disa arsye, por mbi të gjitha këto arsye është Europa. Pra do thotë, është fati i 3 milionë shqiptarëve, ndaj cilëve kjo politika përgjithësi të mëdha. Nuk ka mundësi më kjo politikë të thotë shqiptarëve që ne u mbyllëm këto perspektiva, se ne kompromiset nuk i gjetëm, se intransigjenca veproi rënd dhe ju keni disa mundësi shumë të pakta ekonomiko-financiare, shumë të pakta politike dhe sociale dhe ju do përballeni rrëp me krizën sepse ne nuk dimi të në momentin të caktuar të japim përgjigjet e caktuara. Këtë politika nuk ja thotë dot shqiptarëve. Ndaj dhe arsyet për kompromis janë shumë më të mëdha se sa arsyet për të ikur këtij kompromisi, i cili në fund të fundit në anën parimore palët i ka bashkuar. Nuk kemi dëgjuar në forcë politike, me ato që forcë politike që janë peshë njëtë politike, të cilat janë ndarë, Lëvizje dhe Socialiste për Integrim, cilat detonoi procesi, pra e vurin Lëvizje këtë proces, pra e qitje para draftin e saj, patëm i draft Partisë Demokratike, draft Partisë Socialiste, pra kemi gjithë lëndën e parë për të gjetur atë që do ishte zgjidhja më e mirë, dhe nuk besoj që kompromisi prishet për një nen, apo për një formulim, problemi është, a kemi dëshirë për kompromis. Unë duhet besoj që ajo që është e rëndësishme për shqiptarët, sigurisht është gjë cilë do ta e vë në shqetësim me Partinë Socialiste. Partia Socialiste nuk ka qenë një parti kundër integrimit dhe në kohët kur ajo ka qeverisur, kur qeveriste e vendin, ka bërë dhe ajo, ka dhënë kontributet e saj për integrimin. Kështu që nuk jam nga ata që dua ta demonizoj opozitën, për arsyeën e shumë thjeshtë, sepse ky kompromis me opozitën është një kompromis që i bën mirë vendit, po i bën mirë në mënyrë të barabartë majorancës së opozitës. Mendoj që çdo lloj triumfalizmi, pra njëra palë fiton dhe tjetra palë humbet, është një qëndrim pa vend. Palët fitojnë dhe humbasin vetëm nëse ne kemi ecur përpara procesit të integrimit dhe statusi i vendit kandidati thuhet po. Në rast që nuk i thuhet po, të humburit përqindjet 51 me 49 60 me 40 nuk është detyrë ime të ndaj. Kjo është një detyrë shumë e komplikuar, por atë ditë Shqipëria do ndodhet keq dhe shqiptarët do kenë shanse më të pakta. Perceptimi që është krijuar zoti Vasili është sikur kemi të bëjmë një çështje tekash, pra që njëra palë thot në datën 6 gusht patjetër dhe pala tjetër thot jo në datë 6 gusht, nuk e konsiderojnë datë të rënë konsensualisht dakord, pse jo në shtator. Ku nuk po kuptohet ku ndahen vërtet. Jo, problemi shumë i qartë, për çdo që merret me politikë, mund të jetë paksa më i paqartë për publikun e gjerë. Për ata që merren politikë kuptohet qartë që mënyrë të çant opozita, rast konkret është drejtë në sajtë bëjtë e këtë gjë. Nuk po bërë një veprim antidemokratik, po themi. Po bërë një veprim një takticizm të rept për të shtrënguar majorancët të tërhiqet. Data 6 nuk është një datë a prioristike, apo një tek e majorancës. Po ta konsiderojmë kështu, do bënim gabim shumë të madh. Është limiti i fundit ku parlamenti mund të marrë një vendim, i cili do jetë në duart e europianëve, në vlerësimin që ata do të bëjnë në shtator, në raport progresin, do të bëjnë, për të paraqitur Komisionit Evropian për status e vendit kandidat. Ky objektiv i paharritur dhe në rast se ne do të futeshim gjysmë dytë shtatorit, atëherë në raport progresit disa arritje edhe të po donim të shënuara do humbistin, do ishin jashtë kohës dhe jashtë vendit dhe rreziku që vlerësimi ndaj statusit të vendit kandidat të ishte negativ është shumë i madh. Pra cila është arsye datës 6? Data 6 ka qelluar sepse është e fundi e ditës fundit, mund të jetë një 7 apo një 5, domethënë sepse mitizimi i datës sikur e ka humbur dhe masën, ka vajtur te masës. Ç'na thot? Na thot që këtu kemi një shans të cilin duhet të maksimizojmë. Dhe thirrja e majorancës është hajde të maksimizojmë shanset. Këtu maksimizohen, këtu minimizohen. Dhe në këtë, po themi qendrim parimor, ka vend dhe hapësirë për tu akomoduar dhe opozita dhe fare mirë. Procesi është një proces i cili lëviz, pra se çështjet e tjera do të lindin në shtator, shtator nuk do hapim një parlament që do rri, do hapim një parlament dhe një proces politik, një sezon të ri politik shumë intensiv, ku do këtë çështjet e tjera që do diskutohen, kompromiset të reja i do të kërkohen mi dispozitës dhe edhe opozitës. Ndaj, problemi është të japim një përgjigje kësa gjë, me qënëse të gjithë jemi dhe akord, me qënëse dhe Europa pret një përgjigje, me qënëse na mungon dhe një përgjigje tjetër si çështë reforma parlamentare, për cilën unë emër dësisë jam shprehur pak ditë më parë që
duhet të ishte ajo miratuar. Por ani nuk e kemi maksimale realizimin e kushteve. T'japim dëshmi të qartë që një nga çështjet kyç, vlerësimi i luftës ndaj korrupsionit, merr një përgjigje të fortë. Dhe Europa është më qetë që për statusin e vendit kandidat mund të jepet një vendi ku klasa politike e cilit ka treguar qartë që është vullnet mirë për të ftuar korrupsionin. Po, kjo na duhet. Për ta rikthyer edhe një herë vëmendjen tek puna që u bë për arritjen e drafteve për kacet që u sollën nga palët për imunitetin. A mendoni se u bë sa duhet për diskutuar për të arritur në, po themi, variantin më të mirë, a mos duhet që të ishin përfshirë akoma më shumë palë në këtë proces? Ka disa zëra nga Partia Socialiste që mendojnë se do duhet kishin qenë aktiv mbas edhe konstitucionalistët më shumë apo edhe ideja e një referendumi në disa raste. Kjo në qëtë opinionin personal, dhe sigurisht tu, unë nuk shprej opinionin tërësisht të partisë time, sepse a ishë një opinion i cili ne kemi shprejur në ato që janë qëndrimet zyrtare të partisë. Unë mendoj që i gjithë procesi konsumuar dhe draftet ka qenë kaqë të bolshëm, sa që më tutje të hymë në një parazitizm politik, në një dembelizm politik, apo mirë në një apati politike e cila prodhon stagnacion dhe kalbzim politik. Patëm mundësi të kishim tre drafte, pra tre shprehje, ekspertiza më e mirë juridike, e gjithë tre forcave kryesore politike të vendit, LSI-s, Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, u hodhë tavolinë, nuk u përgatit nga, po themi metaforikisht nga Petit Vasili që është mjek dhe nuk është jurist, po janë përgatitur në stafet më të mira juridike të këtyre partive, të cilat mund të mobilizonin konstitucionalistë dhe shtëdoni. Njëkohësisht pam në një diskutim shumë intensiv me të gjithë grupet e mundshme institucionale dhe të interesit, si asnjëherë më parë. Ne e kemi mirëpritur, do të aprisim proces të tillë në 2008 kur u ndryshuar kushtetuta përgjigjeve themelore, që ne nuk e pamë, nuk ndodhi. Kurse në këtë rast u konsumuan gjithë këto energji kaq të mëdha, mendoj që lënda e parë, hapësira për kompromis është atje. Çështja e vullnetit është një problem tjetër. Partia Socialiste mendon që ndryshimet kushtetuese është mirë që të bëhen një herë mirë. Ju si shikoni këtë pjesë të këtë deklaratë? Nuk e gjej jo racionale këtë që thot Partia Socialiste, sepse në fund fundit, nëse shkojmë dhe duhet i referohemi i dokumenti, që që është kushtetuta, logikisht, apo do të thoshim metodikisht, nuk do të ishte keq që këto përfshiheshin në një kohë. Por Shqipëria e vogël, dhe këtu duhet të cilëmi si të vegjë dhe jo si të mdhej, i kërkohet që të realizoj një kush shumë të rëndësishëm si që është imuniteti. Dhe Shqipëria e vogël, për para Evropës shumë të madhe, pasaj Evropët cilë e eptonin politikës botërore, është përcaktuse në ekonomi botërore. Sot, diçka lëviz në euro, lëviz gjithë globi, kërkon që këj imunitet miratohet në datën 6 gusht, apo do të thosha sa më parë. Dhe datën 6 gusht do konsideroj një imperativ sa më parë. Parë në këtë sy, parë me këtë këndvështrimi, do thosha, këtë të miratohet sa më parë, pra në këtë limit, t'ja japim këtë përgjigje Evropës, t'ja japim këtë që ajo pret nga ne, këtë shprehje vullneti, ne të vegjit modest, dhe pastaj, plot problemet tjera që mund t'jen akumuluar, mund të dihet kodhem tepër, pse jo mund të mobilizohen dhe konstitucionalisme të tepër, edhe për maksimumin e përpunimit të teknikaliteteve, por në rasti konkret përgjigje politike dhe juridike është atje, kërkon një votim. Po, ju personalisht, Zoti Vasili, mendoni se dëmton një mosvotim i Partisë Socialiste për datën 6 gusht, se të kon imunitetit, statusin, apo imazhin e Shqipërisë në syrin atyre që do të hartojnë raportet e mëtejshme? Ju jeni shumë të qartë të kthjellët për deklaratat e një pasnjëshme, ku ju dini shumë mirë që ka pas një sistem të fort të Europës, atje ku do merremi në provim, që këto çështje të miratoheshin që për para zgjedhjes presidentit. Ju e kujtoni fare mirë deklaratat e zotit Fyle, deklaratat e shumë të dërguarve tjerë të nivellit më të lartë, zotit Sanino, e tjerë. Më thënë gjithë kjo, a kemi më kohë për të humbur shtrat pyetje? Unë them që s'kemi. Dhe çdo sjellje do të thosha e një krenarie provinciale të Shqipërisë vogël, po them prapë përpara Evropës së Madhe, do ishte edhe shumë qesharake, por ndoshta do të ishte një mesazh i mungesës së dëshirës së Shqipërisë për të qenë pjesë e familjes evropiane. Por ku do të ishte paradoksi i madh? E kemi thënë dhe e themi prapë. Të gjithë e bëjnë dhe nuk e konteston dot njëri një shifër absolute, ku vokacioni pro-evropian i shqiptarëve është mbi 95-96%. A ke është korrekt politika me popullin e saj? Ky popull i cili në mënyrë unanime, plebishitare, si asnjë popull tjetër në Ballkan, po si asnjë tjetër në Ballkan, e kërkon Europën dhe politika për rrit bizantinizmave vetë nuk e gjen mundësinë të japi. Cili është raporti? Është raport shumë i rëndësishëm. Politika hyn në konflikt me popullin. Politika nuk duhet të hyjë në konflikt me popullin. Dhe që të mos hyjë në konflikt, duhet votohet sa më parë, në mënyrë që
kjo Shqipëri, ta shqiptarët shkojnë atje. Kjo logjik na çon pikërisht tek kjo nevojë dhe jo kapriçet politike, por arsyeja që Evropa thotë keni qenë shumë vonë, edhe më parë jeni vonë, janë kohë shumë vonë. Nuk mund të na presin. Dhe nuk kanë arsye të na presin. Ka kombe të tjerë që vrapojnë shumë shpejt se ne, gjejnë konsensuset me zemër shumë më të gjerë me njëri tjetrin se po interesojnë kombet e tyre, ne kemi shpërdoruar boll me Europën. A mund ishte gjetur pak më herët kjo konsensus që ju kërkoni, kjo thirrje, ky apel që kërkohet opozitës, duhet ishte pak punuar më në avans? Dhe thot drejtën, politika shqiptare vetëm në momentin e procesit që parapriu zgjedhjen e presidentit dhe disa lëvizje të rëndësishme politike që patën të bënin me stabilizimin e dialogut, ku ju ta kujtoni takimet institucionale të zotit Meta me zotin Rama, të një pasnjëshme pastaj të zotit Berisha me zotin Rama me tjerë, çiruan politikën mbas 2 vjet e ca të një politike të mbetur në vend, të ngurtësuar si asnjëherë në historinë e këtyre 20 vjet pluralizëm. Pra, koha e çlirimit nga një kompleks i fortë mosbashkëpunimi me dispozitës opozitës erdhi vonë dhe kjo derivoi dhe vonesat e mëtejshme të procesit. Sikur këto kjo hapje të kishte ndodhur një vit më parë, sigurisht kjo do kishte qenë formalitet, nuk do ishim 6 gusht që ta miratonin, por që para zgjedhjes presidentit, këto do të ishin miratuar me lehtësi. Pra, mësimi që kemi nxjerrë është sa herë që politika hyn në konflikt të egër dhe në një refuzim absolut të njëra tjetrës, pozita me opozitën, duke harruar pozicionet natyrale të detyrimit për bashkëpunim, lindin të tilla konflikte që duken në momente të caktuara thuajse të pazgjedhshme. Ju shikoni se të volitshme këto takime, të cilat janë zhvilluar mes zotit Meta, zotit Rama dhe Berisha? Sigurisht që nuk mund të shikojnë ndryshe, sepse ju sot shikoni. Duke parë dhe deklaratat që po shkëmbehen këto. Gjithatë të kemi gjen, ne kemi kaluar nga një klim bojkoti parlamentar, bojkot të gjitha formave, refuzimi plot i komunikimit, bllokim parlamentar etj. Kishin instrumenta të cilat opozita i përdori, duke i përdorur dhe i shpërdorur ato, por është në vlerësimin e saj politik për rezultatet që i kanë prur pozitive apo negative, dhe mendoj që janë absolutisht vetëm pozitive, sepse në fund fundit sot, dhe arsyeja edhe në momentin që në tavolinë e punës ne kemi secila palë shpreh bullnetet e veta, me draftet e veta, kur diskutimet janë shumë të zjarta të ashpra, ne sikur të kishim pasur diskutime të tilla që në fillim të legjislaturës, që në 2009, këto do ishin miratuar për një vit e ca. Pra mungesa e dialogut, mungesa e diskutimit, mungesa e debatit, pse jo? Pa. Ka mbetur ka sjell mbetje në vend. Nuk do të thotë që pozita dhe opozita merren vesh. Debatojnë dhe gjejnë pikat e kompromisit dhe pikat e ndarjes. Po kur nuk ka asnjë komunikim, s'kemi as kompromis as ndarje. Nuk ekzistojnë për njëri tjetër. Dhe pozicioni natyral i pluralizmit që lind mbi pozitë mbi opozit është cënuar, është disbalancuar në një krah. Dhe atëherë nuk ka më politikë. Atëherë si do të jetë zgjidhja e kësaj çështje? Shumë mund të pyesin edhe politikanë. Kjo është një pyetje për ato që thon pyetje për 1 milion dollar, po themi për ta përfshiruar në kundërshtim politik. Un thash edhe një herë tjetër jam shumë i prirur të mendoj pozitivisht. Dhe nuk bëj pjesë në grupin e politikanëve që mendojnë negativisht. Sepse sigurisht Shqipëria më dhëm shumë më tepër se ç'më dhëm politike ditës. Po besoj që njerëz të tillë të përgjegjshëm që i dhëm Shqipëria, se besoj se janë të papërgjegjshëm. Por sigurisht kalkulimet politike shpeshherë fuzin që osokake ekzistojnë në Partinë Socialiste, sepse edhe Partia Socialiste ka në aspiratën e saj që të qeverisë dikur vendin. Dhe vendi nuk mund ta qeverisësh pa nuk e desh. Dhe ky është një moment për të shprehur atë që raport ke ti me vendin tënë. Sepse kjo është një aspirat që nuk ka të bëjë me Sali Berishën, me Ilir Metën, apo me Edi Ramën. Kjo është një aspirat për e cila do të vazhdoj të jetë aspirat e shqiptarve, ato do vazhdojnë të jenë pjesë e Europës, ashtu si kur se kanë qenë shekuj, edhe kur këta njërës të mos jenë më. Ne kemi qenë pjesë e Europës, ne kujtojmë, dikush do të thoshtë pëse na këthe në brapa, po ne kujtojmë që herojnë komtarës në Beu ka qenë një pjesë i diplomacisë europiane. Është kujtuar, është qarë nga diplomacia europiane. Po si, me hapur ka qenë Shqipëria 600 vjetë për pare dhe më e mbyllë tjerë të sot. Pra, kjo figuracion në ndimon të kuptojmë që hapsira dhe vëndi shumë i dhëmshur dhe unë mendoj që ky sensibilitet në vëndit dhe ndaj këti 96% që i votë vokacion dhe shqiptarëve, sigurisht do t'i vërë përsëri në mendime edhe leadershipin e Partisë Socialiste për të parë hapsirat e kompromisit, jo për të dhënë konsensuse a prioristike, automatike, pra ne japim pasi kundërshtim, duke propozuar dhe ato që kërkojnë ndryshime apo përmirësime në draft, edhe 2 orë dhe 3 orë në politikë bëjnë atë që s'bëjnë vitet. Po, ju zoti Vasili e dini që procesi integrimit është një proces i shtrirë ndër vite që ka nisur dhe do të vijojë. Duket sikur palët në Shqipëri mësojnë njëra tjetrën me reagime të njëjtës formë. Pra, çfarë do ndodhë nëse edhe majoranca aktuale do të mbajë të njëjtin qendrim kur po themi opozita të jetë në pushtet? Pra, duket sikur krijohet një lloj precedenti politik. Mendoj që
e gjithë politika shqiptare në 20 vjet ka bërë në të mirë në të keq fiziologjinë e saj. Pra është ka filluar të punojë, të mësojë, të ambientohet me pluralizmin. Shqipëria ka erdhur nga izolim i pabesueshëm, kultura pluraliste ishte një hiç gjë. Pra nuk ekzistonte në mendjen e shqiptarëve, së paku si kultivim politik, dhe ajo në fund fund po përpiqet me shpejtësi të madhe të fitojë ato reflekse politike, të cilët bota i ka kultivuar në qindra vjet. Dhe këtu, dhe prapambetjet, edhe obskurantizmat po doni, po dhe reagimet nga njerëz shumë të ashpra për te vendit dhe kohës, janë pjesë e një politike që piqet në vite. Ne kemi parë të tjera zgjidhje, një 15 vjet, 20 vjet më parë, konflikte shumë të egra, në mezin e viteve 90, vite 97 të tjera që kanë kaluar më butë, kemi filluar të jemi në prezencën e ndryshimit pushteteve me qetësisht dhe pa konfliktet e egra. Pra, politika ka bërë fiziologjinë e vetë. Dhe unë nuk mendoj që do të rikthehen këto modele, unë nuk mund të aprofitoroj, do në pozicion, Zotin Berisha të vendosur dhe Partinë Demokratike, dhe vendosur pozicione parimore për të respektuar parimet, që nesër të kthehej ajo, po të ishte ajo në opozit, në mënyrë antiparimore dhe të cilej në mënyrë obstruktive, sepse do të shkonte kundra vetës. Dhe ku shkon kundra vetës, sigurisht penalizohesh. Dhe kështu që dhe Partia Socialiste në fund fundit ka bërë progresin e vetë. Ka filloj mandatin me politik të rrept bojkoti, nga më të ashpra që mund të ekzistonin, sot politika e saj ka hyrë në një hulli, ka pasur mjaft iniciativa me 35 të cilat kanë mundësuar që të plotësohen një pjesë e kushteve për status dhe vendin kandidat. Pra, mendoj që politika po rritet, po më rritin e saj. Leta pranoj me modesti. Shqipëria në prag vitet 90 u gëdhi me njerëz cilët e qeverisë Shqipërisë s'kishin asnjë eksperiencë politike. U bën politikan në rrugë sipër, me të mirat, me të këqijat, me gabimet dhe me sukseset e tyre të mëdha. Dhe në fund fund këtë po reflektojnë në rrugën e sipër me tyre. Dhe kombi vetë po ndryshon, dhe elektorati vetë po ndryshon. Dikur ishte më kërkus, dikur ishte më i ndarë, më i polarizuar, sot është më mendje hapur, shikon alternativa të reja, përqendrohet më shumë te programet, shikon rezultatet, nuk shikon thjesht parullat. Pra, po kultivohet edhe vendi, po kultivohet edhe politika. Pra, në fund fund Shqipëria po është një vend i cili po europianizohet, por jo me lehtësi. Kemi qindra vite të vështirat politikës tonë, cilën nuk e ka ndihmuar europianizimi. Kështu që po përpiqemi të fitojmë kohën e humbur. Duket sikur elektorati edhe po autokultivohet pak, sigurisht pa hequr asnjë merit të madhe që ka politika shqiptare. Po për çështjen e fjalë, për çështjen e imunitetit, duket sikur jo të gjitha detajet diskutohen për elektoratin, po diskutohen vetëm për një grup të ngushtë njerëzish, sigurisht ata që preken nga imuniteti. Unë ju thash edhe më parë, një pjesë e mirë teknikaliteteve, apo arsyet, edhe po themi juridiko, po doni pjesërisht politike, se shumica nuk janë të tilla, janë pjesë një konsumit të ngushtë. Ne në studion tonë, dhe ata që kanë mirësinë të në të gjojnë, kanë vetëm një përgjigje, sikurse edhe në sondazhet e shumta që bëhen në media caktuara, po dhe në median tuaj. A duhet të heqim imunitetin apo jo? Pra, a duhet të figurojnë këta politikanë njerëz të cilët bëjnë më të mirën për vendin, por nuk janë të mbrojtur nga shkelit e ligjit? Kjo është përgjigje, këtë përgjigje do të çosh shqiptar. Në momentin kur ti thua që imuniteti politikanë të hoq, atëherë shqiptarët thonë, kemi besim se këta politikanë punojnë mirë dhe këta nuk mbrohen më fiktivisht apo janë fajtor dhe kjo pelerin i mbron ata nga faji. Këtë duan shqiptarët. Duan të rikrijojnë një besim të ri. Në fillim viteve 90 krijuan besimin që politika e re pluraliste ishte shumë më ndryshe, zemër hapur, demokratike, mendje hapur, me europianizuese, sepse politika diktatoriale atyre që qeverisën përpara 90-s, pra i besojnë në atë mënyrë. Tash i kërkon të riformulojë një besim të ri, që këta që kemi zgjedhur na qeverisin nuk janë ata që. Po, për pyetja që shtrohet dhe që dhe Partia Socialiste shtron, a kemi ne një sistem drejtësie më të fortë në kohën dhe në vitet që jetojmë tani dhe çfarë na siguron se ashtu sikurse nuk është abuzuar me imunitetin në të shkuarën, nuk do të abuzohet edhe me heqjen e imunitetit? Besoj që ne kemi praktik në teren. Nuk kemi asnjë nga 97-a dhe këtej, jemi gati 15 vjet apo jo. Kemi kaluar mbi 4 apo më shumë legjislatura. Nuk kemi asnjë rast të vetëm ku politika të ketë refuzuar kërkesën për heqje imuniteti, pavarësisht se imuniteti ekziston. Pra, politika ka qenë shumë e kujdesshme që të demonstrojë përpara shqiptarëve që ajo nuk pajtohet me korrupsionin. Po, ka thënë gjithmonë, ta heqim imunitetin, drejtësia të provojë, ka është fajtor filani apo filani që akuzohet. Pra, ky akt formalisht imuniteti thuajse ka qenë i hequr, sepse nuk kemi, ju nuk kujtoni dot në kronikat tuaja qoftë një rast vetëm që imuniteti të jetë refuzuar nga cila do të qoftë palë. Bile ka pasur në shumë raste,
ku vetë ata që janë akuzuar kanë deklaruar që janë pa imunitet dhe është kryer vetëm një procedurë formale ku votimi ka qenë en bloc majtas djathës. Thënë gjithë kjo, vazhdimi i kësaj loje nuk ka më asnjë kuptim. Sepse nuk do të thotë që kjo drejtësi është përkeqësuar ndër vite. Ne kemi parë një drejtësi me gjithë problemet që ajo ka. Nuk ka një drejtësi pa probleme dhe reforma e drejtësisë është një reformë pa ndaljshme gjithë Evropën. Është një kyçet e reformës, është një sistem i cili gjithmonë kritikohet fort në vendet që janë në tranzicione tranzicione të mëdha politiko-ekonomiko-shoqërore si vini, sigurisht problematikat janë më të mëdha, sepse jemi vendet pa konsoliduar. Atëherë çfarë ndodh? Para gjithë ne me këtë sy. Po. Kjo drejtësi ka qenë ajo që ka pas guximin të vendos fatet zgjedhjesh. Kjo drejtësi ka vendosur ka marr guximin dhe ka pas kurajin të vendos kundër qeverisë e cila qeverisë vendin, në këtë qeveri, në qeveri të majta e tjera e tjera, pra po kultivohet një identitet juridik me gjithë vështirësitë, problemet e veta dhe me gjithë presionet e mëdha, ku vetë politika është një autore e këtyre presioneve. Thënë gjithë kjo, kjo nuk mund të jetë një tabu, një shkak, sepse dhe po të kishte Partia Socialiste gjitha votat, kjo hamëndësim do bënte të pamundur që reforma drejtësisë të ecte dikur përpara. Po për te qëndrimit të opozitës dhe asaj që do të ndodhë në 6 gusht, si shikonim e curin e punës majorancës, zoti Vasilim? Besoj që majoranca ka demonstruar dy elementë të rëndësishëm për mua, të cilat kanë qenë prove një seriozitetit saj. Pa. Së pari ka bërt pa mundur në gjithë mandatin e saj të përbalët në dialogun e saj me qytetarët me punët që bënë, dhe për mua edhe si një pjestari kabinet që e vjetarë. Sigurisht, më shkonë më mirë që njerëzit të maten me punët që bëhet. Unë kam bërë të tyre ministrit, unë nuk mund të premtoja që gjdo të ndodhë. Shqiptarët nuk donin. Që gjdo të ndodhë, do të në shbërë ti Petriti, gjbëri kërë ministri vëndit, gjbëri ministri i kësip filon, nuk përmëndot, zdoat përmënda asë një emër të asë një ish kolegu në qeverisë, nuk është etike, pra se cili madhe me punët. Dhe kjo standart, pra i qeveria gjithmonë demonstron punë të bëra, është një standart i mirë. Së pari, së dy dhe punës, një nga gjërat që unë do vlerësoja pozitivisht tjetër, është vetë përmbajtja e qeverisë dhe në momentet e një ashpërsimit të debatit apo të konfliktit me opozitën. Përgjithsisht, opozita, majoranca është treguar, përgjithsisht e vetë përmbajtur, dhe ka qenë gjithmonë më prirur drejt kompromisit të dialogut, se sa drejt debatit të egër dhe të ashpër. Këto janë dy cilësitë të rëndësishme pozitive për një majorancë, të cilat tregojnë pjekuri dhe qëndrueshmëri të profilit të saj publik dhe të asaj përgjegjësie që ajo mëton të marrë edhe për një mandatet që ajo, sigurisht në mënyrë natyrshme, do luftojë të fitojë në vitin 2013. Këto kualitete të cilat përgjegjësisht po kultivohen dhe kualiteti thash dhe do më lejoni të rikthehem i matjes punës me rezultate konkrete. Pra, nëse sot ju përcohet një kronikë më parë që zoti Berisha inauguron rrugë. Po. Unë dikur kur kryej detyrën e ministrit, unë inauguroja teknologji të reja në gjithë vendin. Inauguroja spitale të reja në gjithë vendin. Inauguroja njerëz pajis njerëz që pajisishin me aftësime të reja, teknologji të tjera që futeshin, shërbime të reja që bëheshin. Këto punë na masin kur populli, kur shqiptarët e shikojnë që këto punë u matën dhe këto punë ne i pranojnë dhe ndërkombëtarët. Pra, thonë, këto punë janë kryer mirë, në kuptim jo se ne i pranojnë ndërkombëtarët, po duhet kemi gjykatës pa anshë. Atëherë kjo vendos parametrin e një qeveri që flet me punë të bëra. Pra, nuk e mban opinionin publik dhe popullin e vet me ëndra, po e mban me realitete. Ndaj, thënë gjithë kjo, mendoj që ky standard i cili kryeministri ka insistuar për të vendosur një standard të tillë dhe ka bërë mirë, dhe kjo ka qenë një moto e tij, sigurisht e bën të besueshme qeverinë që atë që ajo do premtojë nesër, të ketë arsye më të mëdha për shqiptarët që ta besojnë. Në të kundërt, arsyet e shqiptarëve do ishin shumë pakta apo zero, dhe sigurisht nuk do kishin arsye ta besonin më. Viti që vjen, i referojmë vitit në fakt sezonit të ardhshëm, shtatorit, është një vit i rëndësishëm, ku palët do t'i masin edhe njërë tjetër forcat e tyre, se e takon asaj që kanë arritur, por dhe asaj që nuk kanë arritur. Ju, kush me ndoni që janë pikat më të forta, po themit majorancës, i referojmë këtu edhe Partisë Demokratike, por edhe forcës politike që u bëni pjesë, dhe kush do t'jetë kauza e Partisë Socialiste? Sigurisht këtu bëhet fjalë për një gjë që unë mund ta them më të qartë, pse e kolësisë, dhe të hamëndsoj për Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste, sepse secila do zgjedh strategjitë elektorale përkatëse të tyre. Për LSI-n,
Moto, duke parë këto zhvillimet e deri tani. LSI-ja ka moto e LSI-së ecën në dy drejtime. Objektivat realizuar lidhur me integrimin, ku është e qartë që roli i saj si forcë politike është i spikatur në konstruktivitetin dhe në hapat konkrete për të arritur. Pra, një nga krye objektivat kryesorë që ishte liberalizimi i vizave është arritur dhe kontributi i LSI-së për statusin e vendit kandidat si forcë konstruktive ka qenë maksimal. Unë mund t'i vë vetë notën 10 LSI-së në këtë çështje. Së dyti, puna e LSI-së në ekzekutiv. Puna e LSI-së në ekzekutiv, pra do të thotë përfaqësuesit e saj në ekzekutiv, sigurisht pjesë e qeverisë, nuk duhet bërë ndarje në këtë çështje, qeveria punon si ekip, por për ato përgjegjësi që takojnë drejt për drejt atyre që përfaqësojnë qeverinë. Secili do kujtoj pjesën që ka, do marrë, do analizoj mandatin, do shikoj ç'bëri. Për të Vasili shërbeu për 3 vjet si ministri i shëndetësisë. Ç'bëri? Nëse do vetë do thotë njerëzve që në tërë Shqipërinë sot ka teknologji që si kishit menduar kurrë më parë, ku të gjithë mjekët janë kthyer librave, dhe ka një sistem edukimi i vazhdim, ka një sistem referimi pacienti, ka një ligj financimi tepër modern, kur praktikisht në terren ne kemi të bëjmë me një sistem diagnostikimi shumë më të fuqishëm se më parë, ku qindra mungesa që ekzistonin bënë, apo zoti Xhinasto si ministri, ishte ministri jashtëm, sot ministri i ekonomisë, me një seri privatizimesh, me elemente strategjike të futur në ekonominë shqiptare, etj. Etj. Apo gjithë punën e bën politikën e jashtme, të bërë të nisur që nga zoti Meta, në procesin e liberalizimit etj. Atëherë ne do shkojmë me para elektorat do themi, fuqitë tona ekzekutive demonstruan pozitivitet maksimal. Pra, u treguam të tjerëve që kishim aftësi të shkëlqyera për të qeverisur mirë, së bashku me ekipin tjetër. Asnjëherë të ndarë. Kush e shikon vetëm ndar nga një skuadër qeverisë? Po me të njëjtin gjuhë, mendoj, do më duroni dhe pak, mendoj që lart afërsisht e tillë do të jetë dhe logjika e partisë demokratike. Afërsisht sigurisht me nuancat, me sloganet përkatëse, me mënyrën si do orientohet mesazhi etj. Etj. Partia Socialiste sigurisht do të ka një kauzë që ne ka vënë evidente, ku e ka evidentuar si keqeverisje në majorancës. Dhe sigurisht do aksentoj me gjitha mundësit që ka, do enfatizoj çdo element negativiteti, çdo element vështirësie ekonomike me cilën përballim, etj. Por këtu do rreshtohet betejë, cila pal do jetë më besueshme, që do në qeveria e cilën në rastin konkret i ka bërë këto punë, e ka punën e matshme, apo opozita cila vërtet do kritikoj, po sa do jetë e zonja që të përgatisë një program i cili t'i bindë shqiptarët që duke pasur ajo pushtetin, ajo qeverisë mirë. Sigurisht kjo është gara, do thoshim, e hapur, normale, korrekte, demokratike që ndodh ndërmjet forcave politike që hynë garë për të marrë pushtet. Po, meqense prekët pak elektoratin, edhe me për shkak të pyetjes që unë u bëra, si e shikoni, kam dy pyetje, si e shikoni elektoratin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, temi në një kurb krahasuese gjatë tyre viteve të fundit dhe aktualisht, dhe në këndvështrimin tuaj krimi i një partie të re, pjesë e cilës është edhe ish presidentit Topi, a duhet të trëm do kënd nga forcat e majorancës? Përsa e kënd, LSI-ja ka një indikator shumë qartë, një indeks që është lehtësisht i matshëm, i cili është pranimi i LSI-së dhe votimi saj nga elektorati. Besoj që testi që ne përballuam 8 maj, në një moment delikat për shumë arsye, rezultoi një test spektakolar, një rritje me 50%, ishte një rritje që nuk u verifikua për asnjë forcë politike, dhe kjo ishte provë e koherencës në qëndrimet politike, po dhe rezultatet në e realizuar në ekzekutiv nga njerëzit që drejtojnë nga LSI-ja. E kam parë dhe shikoj me optimizëm, racionalet përmbajtur, sepse shikoj një elektorat të që ndrushëm, i cili shkon rritjet vazhdushme, sepse fryma dhe filozofia që LSI-ja ka përçuar, ka indiferencë nga tjere, ka qënë tutje konfliktualitetit, shumë e prirur dhe të konstruktivitetit, shumë e prirur për të ndërtuar dhe asë njerë për të rëzuar ato i ndërtojnë tjere, dhe i ka dhenë atë freski dhe atë pozitivitet për cilën politika shumë e ndezur konfliktuale shqiptare ka pasur nevoj. Dhe besoj dhe në shumë dërhyre, edhe në procesin e zgjedhjes presidentit, po të doni, kishte një proces ekzemplar, jo thjesht zgjedhje e njeriu, po si një proces i tërë politik, u demonstrua një aftësi për t'i parë çështjet krejtësisht në një dritë të re dhe në një dritë të ndryshme nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Sigurisht shumica e elektoratit shqiptar, i cili ka ndryshuar profilin edhe të tjetuarit të tij, po edhe profilit të parë të gjërave, shumë njerëz nuk kanë kohë të konsumojnë politikë gjatë, po konsumojnë rezultatet e arritura dhe gjuhën e përdorur dhe veprimet e kryera, e kanë gjetur veten e tyre më të qetë duke mbështetur LSI-n, sepse
kanë mbështetur një forcë politike e cila nuk i tensionon, nuk i lodh dhe nuk i fut në një betejë të egër me përplasje të forta. Kjo është njëra anë vlerësimi im për SETA-CON LSI-s dhe këtu nuk kam as më dyshje as dilema. Nuk jam i prirur të komentoj forcat e tjera politike. Jo, do të pyes vetëm, e di që nuk është shumë. Fare sepse nuk kam një arsye. Jo, nuk e di si e shikoni ju atë që ofrojnë këto forcat e reja që krijohen. A ka vend? Nuk i kam parë sot i kësaj dite. Programe të reja dhe kaq të ndryshme nga sot i kësaj dite. Edhe ju që keni detyrën të përcillni lajmin e gjithë, keni lajme shumë të pakta dhe informacione shumë të pakta për të kuptuar se çfarë. Kështu që mbi një informacion kaq të pakët, mbi profile programore kaq të padefinuar akoma, mbi profile elektorale dhe të aksioni politik në teren kaq jo inekzistente për momentin dhe të paformësuara, çdo lloj analize ime si politikan është pa vënë, sigurisht ata që merren me analizë politike po themi gazetar, analist politik, por ta mund të ketë lënë të parë sa dojë, sa ta mund të amundsojnë si duan. Po unë nuk kam premisa për të arsyetuar si do të presim edhe pak atëherë apo edhe pak më shumë. Ndërkohë le të kthehemi pak në angazhimet tuaja kryesore të këtyre kohëve të fundit në postën e rën kryetarit të bashkisë. Megjithëse nuk kanë kaluar ende shumë kohë, kush mbeten apo kush janë prioritetet tuaja zoti Vasili në këtë post? Mbi çfarë po punoni më shumë? Besoj që Bashkia e Tiranës është një shembull ku ndaj të cilit vëmendja publike është e përqendruar më shumë se në çdo vend tjetër. Bile është kaq e vërtet sa që edhe një qytetar që nuk jeton në Tiranë e intereson lajmi se çfarë ndodh në Tiranë. Ashtu siç ndodh çdo qytetari tjetër në Europian për lajmin që ndodhen në kryeqytetin e vendit të tij. Sigurisht është një kantier jashtëzakonshëm pune. Është qyteti i cili ka mushkrit më të mëdha të vendit, qyteti ku hynë dhe dalin mira njerëz. Qytetin cilin nuk ka mundësi sot asnjëri të masës sa njerëz ka Tirana në një ditë vetme. Marrin frymë lirisht mushkrit këtë ditë? Sigurisht që është pak, qyteti është normalisht pak më i qetë sepse fund fundit nga kesa ka shkuar tek bashkitë si motra të cilët kanë vibre gjetare apo profile natyrore të forta, po mendoj që çështjet që kanë lidhur me infrastrukturën. Në të gjitha format e saj, qofshin asaj rrugore, qoftë elementet që kanë bënë me shërbimet, qofshin ato të karakterit social, po dhe shërbimet të cilat kanë bënë me utilitaritet të domosdoshme, duke filluar që nga trajtimi gjithmonë më specifik i mbeturinat, trajtimi i problemet gjelbërimit, problemet që lidhen me inteligjencën artificial, problemet që lidhen me varrezat e qytetit, problemet që lidhen me shërbimet me çerdhe dhe kopshtet për zgjerimi këtyre shërbimeve dhe plot shërbime të tjera, vazhdojnë të jenë fokus dhe sigurisht bashkia e Tiranës do të jetë gjithmonë e pakënaqur me veten e saj, sepse nuk mund të kënaqet asnjëherë së tepërmi, sepse ajo ka preokupacionin për zgjidhur sa më shumë probleme, por problemet duhet të jeni të bindur, po të kaloni një ditë në bashki, janë kaq të shumta sepse një qytet që mund për Shqipërinë po themi, mund të quhet gjigant, qindra mijësh në raport me shumë realitete të tjera vendore të Shqipërisë mjaft më të vogla, ngërthejnë dhe problematike nga më të ndryshme, përfshirë këtu strehimin, punësimin e plot njerëzve që vinë në Tiranë duke parë Tiranën si mundësinë e oportuniteteve më të mëdha, pra është një sfidë mbi të gjitha llojet e sfidave. Spektri është shumë i gjerë pa diskutim. Megjithatë kryeministri Berisha apo para disa ditësh mbledhjen e qeverisë duke shumë i shqetësuar teksa fliste për tregtimin e produkteve ushqimore kryesisht nëpër rrugë apo të mishit dhe u prit në fakt që të shikoheshin edhe aksione në terren nga ana e autoriteteve përkatëse. Çfarë mund na thoni pak më shumë i punën që po bëhet nga ana e bashkisë, pra sa bashkisi takon të merret me këtë pjesë? Sigurisht për në programin administrativ ka disa aktorë që operojnë në terren. Po prandaj edhe un thash nga ana e Bashkisë së Tiranës, dhe autoriteti kombëtar i ushqimit e tjerë, cilët detyrimisht do të bashkëndojnë punët. Shqetësimi i kryeministrit është një shqetësim shumë i drejtë. Në pikpamjet të shëndetit publik, pra duke parë në këtë kënd vështrim, është akoma dhe më i rëndësishëm si afirmim kjo që kryeministri ka ngritur në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, sepse do thotë një rritje e potencialit sëmundje shkaktues për arsye të këtij tregtimi jashtë çdo lloj parametri, mbi ngarkesën e smundshmërisë popullatës. Vlerësuar si i tillë, problemi ka një rëndësi pavarësisht se shpeshherë në sytë e medias të flasësh për imunitetin duket më elegante se të flasësh për mishin rrugë. Për mua që jam dhe politikan dhe njëri i shëndetit publik, është më e rëndësishme të flas për këtë të parën se sa për këtë të dytën, sepse do të thotë që në momentet e caktuara kjo mund të shtrohet në një bombë epidemike të vërtetë. Ndaj unë si opozicionin që
mbuloi ndaj të njëjtë shqetësim me kryeministrin dhe duke qenë të njëjtës fushë, sigurisht kuptohemi shumë mirë për çfarë bëhet fjalë. Ky aksion duhet të jetë shumë i rrept, kapilar në gjithë vendin, se problemi nuk është dhe mund të them që jashtë Tiranës, jashtë periferisë Tiranës, nga kyret që un kam pas bërë, dikur kam qenë vitet tëra, kam qenë dhe kryeinspektor sanitar i Republikës, dhe mund të them me bindje plot që është një problem që e ka ngërthyer gjithë vendin, por ky shqetësim i ardhur kohën e durë dhe i ngritur me fuqinë e durë nga kryeministri, mund të bëjë që në brenda temë të përmbajtur në pak javë, problemi pothuajse të minimizohet. Mbasa edhe për shkak të stinës së nxehtë duhet të jemi të vëmendshëm ndaj kësaj lloji. Për shkak të stinës së nxehtë vëmendja duhet të jetë situata akumuluar ndër vite. Situata është akumuluar, por për shkakun ne kemi përjetuar në këtë vit, në këto 3 muaj një stinë të pangjashme, temperaturat ku ne nuk kanë qenë më një gjë e jashtëzakonshme 40, ne 40 gradë kanë qenë gjë e zakonshme, kemi mësuar me këtë. Por potenciali i shpërthys në këtë rast e rritet në mënyrë të jashtëzakonshme dhe shqetësimi i kryeministit vjen kohën edhe në momentin e dur, kështu që ky intensifikim sigurisht në bashkitë Tiranës për pjesën që i përket, po bashkitë në gjithë vendin, inspektoratet sanitare dhe autoriteti kombëtar i ushqimit sigurisht për mua do duhet veproni si ansambël. Pra, sot është bërë e zakonshme që përdoret termi task force, unë do thosha grupe pune të përbashkëta për të ndjekur problemin ku të ndiejë një presion që vjen nga të gjitha anët. Sigurisht duke përdorur edhe forcën e ligjit edhe të rendit atje ku ka mosbindje për të privuar qytetarët nga këto ndodhi të shumtuara dhe cilat rrezikojnë maksimalisht shëndetin e tyre. Si një zyrtar i lartë i bashkisë kryeqytetit, bashkisë më të madhe në vend, zoti Vasili, duhet të pyes edhe për një tjetër temë që këto ditë të fundit po bën namin dhe po diskutohet gjithandaj për ndodhjen akustike dhe për aksionet që po kryen në terren, është gjithashtu një temë që na prek të gjithëve, çfarë mund të themi për këtë pjesë? Mund të them që Bashkia e Tiranës ka dhënë një shumë më të mirë besoj në gjithë vendin. Përsa ta kanë qytetit, këta lokalet janë individualizuar, janë ndjekur në mënyrë më prioritare nga policia bashkiake, e cila jo vetëm nuk është mjaftuar vetëm me marrjen e masave, po edhe me monitorimin e tyre. Unë kam ndjekur pa dashur të them njerëzve të policisë bashkiake pa pasur asnjë dyshim për ta. Kam besim plot tek ta. Verifikimin e kryes detyrës si qytetar i lirë, jo me makinën time zyrtare, por me makinë zakonshme, dhe kam parë gjithë njerëz të policisë bashkiake. Një nga njerëzit e policisë, të gjithë njerëzit e policisë bashkiake, jo vetëm kanë kryer mbylljen lokale që kanë probleme të tilla, por i kanë monitoruar deri në orë të vona që kjo të mos ndodhte rihapja e tyre. Pra Tirana ka dhënë një shembull shumë të mirë. Besoj që ka akoma vend për të bërë për vijim rregulltare, se ka konstatimet që kam vazhdon të ketë probleme, por po përballohet me seriozitetin maksimal dhe me fuqinë e dur, dhe besoj që kjo çështje do të marrë përfundimisht të zgjidhen e dur. Dhe ato biznesët që do duan të operojnë me këtë punë, do të adaptohen si gjithë Europën me kushtet përkatëse të insonorizimit dhe të krijimit të asaj quhet heshjes akustike të domosdoshme. Megjithatë, urojmë që ky aksion të jetë i shoqëruar dhe me po themi platformat mirëfillta funksionimi dhe këtu referohem mos dështimit atyre lokaleve që kanë filluar të ngrenë shqetësim se çfarë do të ndodhë me ta. Apo kjo është një pjesë që takon biznesit jo bashkisë. Problemi është i tillë, kundërta që të jemi korrekt, rregullat për insonorizimin, pra për të evituar ndokjet akustike dhe ligji licitacioni është i qartë. Kushdo që e ka ngritur atë biznes nuk është që dikush po i thotë që sot. Nuk është se nuk e dinte çfarë priste. Gjithsesi kur i futesh një sfidë të tillë që në Shqipëri thonë të dal ku të dal, kjo ka rrisjet e veta. Kështu që nuk besoj se do të ndodhë një ngjarje e madhe, do investojnë pak më shumë që ti insonorizojnë, do të ndodhë ajo që ndodh në gjithë vendet fqinje. Nuk po shkojmë në Francë, në Gjermani dhe në Angli, po ajo që ndodh rëndom edhe në Maltëzi apo me Rumani, Bulgari, ku doni në vëndet e afrës të një standart e afrësisht në jashtë. Zote Vasili, u falenderoj shumë që ishët mbrëmën e sotë në ABC News dhe do të shihemi shumë shpet. Është kënaqësi dhe për mua gjithë. Falenderit. Dërguar dhe shikues, qëndruam në këto minuta me nën kryetarin e Bashkisë Tiranës, politikanin e njohur, të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Do të shkëputemi për pak minuta para shikimit motit dhe publicitetit, do të jemi sërish së bashku në orën 21, por këtë herë përveç se për të folur për zhvillimet kryesore të ditës, për të njohur dhe me lajmet më të rëndësishme që vijnë nga Olimpiada e Londër 2012. Kështu që qëndroni me ne.